Një eksodiri ka mbërthyer Shqipërinë dekadën e fundit. Fshatra të tërë të zhdukur dhe qytete thuajse të zbrazur. Mbi 1.5 milion bashkëdhetar janë larguar nga viti 90 dhe plaga e braktisjes së vendit vijon të dhem vit pas viti. Shumë shqiptarë kanë vendosur të braktisin punë dhe detyra të rëndësishme në ADE, duke u përballur me diskriminimin, keqtrajtim dhe padrejtësi në vendet pritëse. Historitë e vuajtjeve, trajtimi i pabarabartë i shqiptarëve në emigrim, edhe pas dekadave kontribute në shoqërinë perëndimore. Histori frymëzuese me emigrantë të rikthyer që kërkojnë shpresën ADE. Dikur 7 fshatrat e Kaçinarit në Mirdit gëlonin nga jeta. Të vendosur në një territor të thyer, por të bekuar me diell dhe ujë. Në këtë zonë jetonin rreth 7.000 banor. Sot banorët e përhershëm të kësaj zone janë shumë të rrallë, pasi edhe këto fshatra kanë rënë në grackën e braktisjes masive. Madje fshati Kuzhnen është dukur krejtësisht, pasi në të nuk banon askush. E fshehur me skodrave të shumta, për të mbërritur në Kaçinarin vetëm 23 kilometra nga qyteti i Rrëshenit, të duhet më shumë se një orë në një rrugë që nuk ka parë kurrë asfalt me sy. I harruar nga politika dhe pushtetarët, i vetmi vizitor në këto zone të thella është prifti katolik Dom Gjergj Meta. Ai vjen çdo të shtunë për të dhënë ushqim për shpirtin atyre pak qendrestarëve që kanë mbetur në tokën e të parëve dhe merr me vete gjithë betejën e tyre për pjesën përtej që shihet, përtej lumit, në gjitha këto familje, në gjithë këtë shpat, ku janë rreth 30 shtëpia, banojnë vetëm 3 familje. Dikur ishin të gjitha të banuara, me shumë fëmijë, sigurisht që me kushtet që janë, tu nuk mund të jetojnë aq shumë njerëz. Dom Gjergj Meta rrëfen se çdo herë që merr rrugën drejt këtyre fshatrave, i mbushet zemra me dhimbje për arresën e pakuptim ndaj tyre. Ata që janë këtu, ata duan që të jetojnë këtu, sepse ata thonë që ky vend jetohet. Por ne kemi nevojë për një rrugë, ne kemi nevojë për një ambulancë, kemi nevojë për një shkollë ku të çojnë fëmijët, por këtu jetohet, sepse toka është e mirë, natyra është e mirë, uji është, po të ishte rruga këtu nga Rrësheni janë vetëm 20 minuta. Është një mrekulli. Është një ari i pastër, është diçka fantastike. Gjynaf. Edhe fshati Kaçinar, që është qendër administrative, rrezikon të zhduket përfundimisht. Në luftë me arresën, shkolla që dikur kishte rreth 300 fëmijë, tashmë ka vetëm 5 nxënës. Qendra shëndetësore është krejtësisht amortizuar dhe shenjat e rrënimit duken kudo. Nganjëherë edhe ty kërkosh që të kthehen, duket sikur ju bën një padrejtësi, sepse thotë mirë, ku do të kthehen? Për çfarë?
po të kishte qenë pak më mirë rruga, po të kishin pas disa kushte minimale jetike, shumë fshatra nuk do ishin shuar siç po shuhen. Imagjinoni që nga vitet 90, fillim vitit 2000, deri tani është zbrazur me 80%, 90%. Teksa shumica kanë zgjedhur të dorëzohen, Mark Ndrej, nga fshati Simon, nuk e mendon jetën e tij larg kësaj toke. Këtu ka rindërtuar dhe shtëpinë të parëve. Pse t'ikim? Pse ku do ta gjejmë më mirë? Shkoj të fot në asfalt, në beton aty. Njerëzit një pjesë kanë hik, janë larguar sepse nga pamundësia për të ndajtë ajo shkolla, jo fëmijët edhe. Por më shumë hikin e ka bërë më shumë rruga. Vetëm rrugën duam ne. Edhe Bardhok Marku, nga Kaçinari, ka qëndruar pasi ka shpresuar se ky vend i begat, ku madje vitet e fundit ka filluar të bëj prodhime dhe ullinjt, nuk do të braktiset. Ai thotë se kësaj zone i jep jetë vetëm rruga. Po bën rrugën, ndryshon domethënë mrena 2 vjeç ka shumë refugjat që mund të investojnë tu, mund punojnë tu, është një tokë prodhuese, është një tokë, të gjitha bim t'i bën. Të izoluar dhe të lidhur vetëm me tokën dhe ajo çka marrin prej saj. Banorët e kësaj zone apelojnë për më shumë vëmendje nga shteti. Kërkesat e tyre janë minimaliste për infrastrukturën jetësore. Thirrjet e tyre janë apeli fort në mënyrë që të mos detyrohen edhe ata ta lënë këtë vend e të marrin rrugët e emigrimit. Politikanët vinë vetëm kur kanë rast votimi, por votime. Vinë na lanë një dorë me rrajan ato edhe ikin punët. Nëse nuk do të ndryshoje, mrena këta 5 vjeç këtu nuk do të ketë fare banorë. Janë këta njerëz që nuk pranojnë të dorëzohen, nga të cilët Dom Gjergj Meta thotë se merr motivim. Ai ka vendosur të jap kontributin e tij deri në fund dhe të qëndrojë pranë këtyre pak banorëve të mbetur. Më motivojnë ata mu. Ata më thonë, ne derisa të kemi frymë, neve nuk do ikim nga këtu. Shiko, sfida ime këtu nuk është ndonjë gjë e madhe. Unë thjesht vi, jam i pranishëm, do të vi deri në fund, derisa të mbetet edhe një njeri vetëm këtu në këtë fshat, edhe në fshatat ku unë shërbej, unë nuk do t'i praktis. A mjafton kjo? Kjo nuk mjafton. Kur thuaj se të gjithë ndërrojnë të ikin, a ka ndonjë mënyrë për ta dashur këtë vend? Mënyra është që të punojmë gjithë bashkë dhe mendojmë se njerëzit e këtij vendi meritojnë të jetojnë vendin e tyre. E dyta, të jetosh tokën. Shumë dynden për me jetu kutia, për me jetu beton, po jo për me jetu tokën, për me jetu ajrin. Njëjtë si Kaçinari, qindra fshatra në mbar vendin janë përfshirë nga një valë e madhe emigracioni. Pas liberalizimit të vizave në vitin 2010, lëvizja e shqiptarëve është e lirë, duke u dhënë mundësi të zgjedhin vendin ku të jetojnë. Por a është e mundur të harrohen plagët e emigracionit që shqiptarët kanë vojtur për dekada me radhë? Që nga viti 1990, u nisi edhe Golgota e emigrimit për shqiptarët, për llogaritet që të kenë lënë vendin rreth 1.5 milion njerëz. Në dekadën e parë, Shqipëria ka qenë dëshmitare një fluksi dramatik të emigrimit. Kapërcimet e mureve të ambasadave apo udhëtimet e mira njerëzve në anije të ndryshkura për t'i shpëtuar kaosit janë ende ikonike. Toka e premtuar e shqiptarëve përgjatë atyre viteve të para ishte Greqia dhe Italia. Por gjatë udhëtimeve të shpresës, emigrantët jo gjithmonë gjetën parajsën. Vrasjet e shqiptarëve në kufirin grek apo ndjekjet e tyre nga policia janë ende një plagë e pashëruar për shumë familje shqiptare. Kulmi i refuzimit ndaj emigrimit të shqiptarëve u shënua në vitin 97, ku anija ushtarake italiane Sibila goditi duke sjellë si pasojë mbytjen e anijes së Katerit të Radës, të mbushur me emigrantë. Si pasojë, më shumë se 80 persona, kryesisht gra dhe fëmijë u mbytën. Esad Balla, kryetari i degës teknike të flotës detare, ndryshe nga vllai dhe motra që kishin emigruar në vitin 91, kishte shpresuar se Shqipëria mund të bëjë. Vendimi për t'u larguar e mori në vitin 97
kur shpërthyen depot e armëve. Dëshpërimi për situatën që po kalonte vendi ishte aq i madh, ai sa ngjiti 2 fëmijët e tij të mitur, 5 dhe 3 vjeç, me bashkëshorten në një anije pa motor në një udhtim drejt Italisë. Ikëm me një anije që quhej Gjindi, ishte një anije në kantierin detar të Durrësit, ishte anije pa motor, ishte në riparim. Dhe unë si detar që isha e di shumë mirë që anijet e rimorquve të rimorquosh në anijen det është një nga operacionet më të vështira dhe shumë më të rrezikshme. Kriminalet asaj kohe, njerëzit që veç paras nuk shikon asgjë tjetër, e mbushën anijen plot me njerëz dhe na gënjyen, na thanë që deri në radh anija do shkojmë kështu, pastaj do t'ju çojmë me një anije tjetër. E mbushur me 150 persona në bord, anijen e kapi stuje në det dhe kapiteni e kishte të vështirë të manovronte. Fatmirësisht, fal aftësive të tij, arritën deri në afërsi të barit. Anija kishte marrë ujë dhe kishte filluar të mbytej, por janë shpëtuar nga forcat e ndihmës së shpejtë italiane. Disa persona i rahin frakt, gjatë rrugës më thanë se i ndan burrat sipër, kurse gratë me fëmijët e vegjël i lanë poshtë, pa drita, pa ujë, pa asnjë. Kur shkova poshtë, gruaja ishte me 2 fëmijë, fëmia e vogël aty ku ishte 3 vjeç, qante barku baba, gratë u lërishin, fëmijët qashin, ishin një tmerr i vërtet që nuk ja harroj askujt. Ky udhtim dramatik do të ishte vetëm fillimi i një kalvari të gjatë vuajtjesh, nëpër të cilat u sfiduan thuajse të gjithë emigrantët shqiptar. Ende sot, pamje dramatike të kalimit e emigrantëve përmes kanalit të La Manche-it drejt Britanisë, të kthej në memorie vitin 1997. Ishim si puna e qifutëve në shkretirë. Ikëm nga dheu, ishte një dhimbje shumë e madhe të lesha dheun, vetëm kush e ka provuar e din, por aty s'na pris asnjëri. Ai e konsideron veten me fat, sepse së paku kishte motrën dhe vllajin, por duhet të niste një jetë nga e para. Por kam shumë shokët e mi, shoqet mia që kanë qenë inxhinierë në Shqipëri me eksperiencë dhe vetëm për të siguruar familjen, për t'i dhënë ushqim familjes këtë ditën e parë, janë të detyruar të lajnë shkallët, të bëjnë pastrusin, të bëjnë punët më të vështira. Ai ka qenë pak më me fat se kolegët e tij, pasi shumë media në Itali i bën një lloj reklame, duke intervistuar për shkak të pozicionit që kishte mbajtur si drejtor teknik i flotës shqiptare. Kjo e ndihmoi të përshtatej disi më lehtë dhe të niste një jetë të re nga e para. Megjithatë, edhe ai që dikur kishte një detyrë mjaft të rëndësishme në atë, përfundoi duke bërë punë nga më të ndryshmet në emigrim. Fillimisht kam punuar si punëtor një ndërmarrje që vente ato skemat për rrobët e punës. Më vonë pastaj kam punuar në një ndërmarrje ku riparonin makina bujësore, i zmontonim, i lyenim me bojë, pastaj e ndrova prap, kam bërë frezator me freza CNC me kontroll numerik. Në vitin 2011, kompania ku punonte Sati falimentoi, kështu që u detyrua të emigronte sërish, këtë herë drejt Zvicrës. Në emigrimin e dytë, ai kishte prekur moshën 56 vjeçare. Ai thotë se ka punuar në Zvicër deri në vitin 2019. Emigracioni i parë ishte shumë i vështirë, sepse në atë kohë qeveria shqiptare nuk ekzistonte, nuk ka ekzistuar ndonjëherë për ne. Por në vend ku kam qenë shkonim në bar, nuk na shërbenin, ishte shumë e dhimbshme dhe ishin fati jonë i keq që ishin në një vend shumë të izoluar, ku dhe ignoranca ishte e madhe dhe edhe pritja akoliencë e keqe. Në veri të Italisë ku kam qenë, diskriminimi ka qenë i madh. Mirëqenia ekonomike që mund të sigurojë në emigrim është e pamjaftueshme nëse mungon mirëqenia shpirtërore. Kjo gjendet vetëm në atë. Do të kujtoj një pintim iku 5 vjeç në vitin 90, ka puthur muret e shtëpisë. Ishte shumë i vogël, nuk e dinte akoma ç'është atë dheu, nuk ishte shumë kujtime, por ka puthur muret e dhomës ku ka banuar. I jeton larg Shqipërisë, flet shqip, ndron shqip dhe ka shumë qejf të kthehet në Shqipëri.
Pavarësisht diskriminimit apo dhunës së ushtruar ndaj tyre, vala e shqiptarëve drejt Italisë dhe Greqisë ka qenë e jashtëzakonshme. Në Greqi mendohet që të kenë emigruar rreth 800.000 shqiptar, ndërsa në Itali rreth 500.000. Eda Gemi, e cila merret prej vitesh me studimin e fenomenit e emigracionit të shqiptarëve, kryesisht drejt Greqisë dhe Italisë, thotë se në vitet 90, asnjëri prej këtyre vendeve nuk ishte i përgatitur për të pritur këtë valë emigracioni. Emigracioni shqiptar dhe masiviteti i emigracionit i gjeti ato vende të papërgatitura. Mos harrojmë se dhe Italia, por kryesisht Greqia, ishin vende që dërgonin emigrantë. Pra s'kishin as, do thoja, backgroundin ligjor, juridik, legislativ, por as dhe kulturën e të bashkëjetuarit e bashkëekzistencës me tjetrin në vitet 90. Si pasojë e mungesës së informacionit për popullin shqiptar dhe stereotipet që krijoheshin për një popull të dalë nga diktatura, shqiptarët vojtën rënd diskriminimin. Sidomos deri në vitet 90, kjo ka qenë më e theksuar dhe shqiptarët përballeshin masivisht me dhunën e policëve të vendeve ku emigronin dhe keqtrajtime me bazë etnike. Kjo nënkupton një trajtim institucional, do thoja, ndoshta edhe diskriminues, nënkupton që gjithë kjo fuqi punëtore, gjithë ky produkt i prodhuar nuk kishte asnjë lloj vlere të shtuar për pensionet e tyre, për të ardhmen e tyre dhe kështu me radhë, plus fenomenet e tjera siç është pogromi ose skupat policore, mënyra se si shqiptarët u demonizuan në mediat përkatësisht greke, por edhe italiane. Vetëm në dekadën e dytë, pra pas viteve 2000, institucionet fillojnë të reagojnë dhe të njohin emigrantët. Një farmasi ishte pashmangshme. Në shumë instanca nga pikpamja e tregut punës, në punë bashkë, për shembull 800.000 shqiptarë mendohet që kanë qenë në Greqi në vitet 90. Ato punon në zezë. Braktisja masive e vendit është kthyer në një fenomen shqetësues edhe për fen. Gjatë faljes së Bajramit të Madh, kreu i komunitetit mysliman shqiptar u bëri thirrje të rinjve që të mos e lënë të shkret këtë vend të bekuar. Secili nga ne e ka detyrë të kontribuojë për të frenuar mpakjen e kombit. Po paksohemi dita ditës. Pse duhet të zgjedhim rrugën më të lehtë, braktisjen e vendit, në vend të qëndrimit këtu dhe të forcimit të kombit tonë? Kriza ekonomike e vitit 2009, që mërtheu rënd Greqinë, do të bënte që një pjesë e konsiderueshme e shqiptarëve të ktheheshin atje. Referuar një raporti të Instat të vitit 2014, për gjatë periudhës 2001-2011, rreth 140.000 shqiptarë janë kthyer në atje, kryesisht meshkuj. Nga këta 133.000 janë kthyer në periudhën nga viti 2009 deri në vitin 2013. Sipas të dhënave, 98.000 prej tyre janë meshkuj. Sigurisht në atë kohë kriza ekonomike ishte shumë e thellë në Greqi. Kishin pothuajse 35% arriti numri i emigrantëve të papunë, kryesisht të meshkujve që punonin në ndërtim, gjë që solli humbjen e leheve qëndrimit, pra kthimin mbrapa tek emigracioni i paligjshëm në farmase. Megjithatë, studimi kujdeset të thotë se emigracioni i kthimit i kapur në census është një fotoçasti e emigracionit vazhdueshëm qarkullues. Raporti Instat gjeti që shumica e kthimeve ka ndodhur në vitin 2012 dhe 2013, plot 53.4%. Nga Greqia i përkasin 70.8% të kthyer, ndërsa nga Italia janë 23.7%. Arsyet kryesore që kanë renditur emigrantët se pse janë rikthyer kanë të bëjnë me humbjen e punës në vendin e emigracionit, mallin për familjen dhe vendin, si dhe problemet që asen nga familja në Shqipëri. Arsyet të tjera për kthimin përfshin mundësi më të mira punësimi në Shqipëri apo plane për investime. Por çfarë ndodh me të rikthyerit? Raporti Instat thotë se 21.6% e tyre u vetpunësuan. Kjo do thotë se të kthyerit kanë qenë të prirur që të investojnë një urit, aftësi dhe kapitalin financiar të fituar jashtë vendit në veprimtari që gjenerojnë të ardhura. Punësimi në sektorin bujqësor shënoi rritjen më të madhe, duke arritur nga 14.6% në 30.7%, duke treguar se kjo kategori i riktheu syt nga bujqësia. Pas vitit 2013, fillon një tjetër sagë migrimi. Këtë herë, nuk ju duhet të kalojnë nga mali dhe as janë më plebejt e Europës.
por çfarë Shqipërie po ndërtojmë? Të them të drejtën, kur jeton shumë vite jashtë shteti, je i çik kështu në një botë disi, sepse kur jeton ti jashtë, je një njeri me dy atë dhe, pa atë dhe. Vjen Shqipëri, të mungon Italia, shkon Itali, të mungon Shqipëria. Je një njeri që je me shpirtin gjithmonë valigje. 10 vite më parë, Gerta së bashku me bashkëshortin Leonardin vendosi të kthej e të jetoni në fshatin e bashkëshortit saj në Rrushkull të Mirditës. Me një diplom në xhep për komunikim dhe marrëdhënie ndërkombëtare të një prej universiteteve më prestigjioze në botë, La Sapienza, të dy braktisën punët komode në Evropë për të ndërtuar një fermë vish në tokën e gjyshërve. Fillimisht ka qenë një vendim që na erdhi krejt në mënyrë natyrale se çfarë do të bënim, sepse në rast se ne vendosëm që të linim perëndimin, ndoshta me të gjitha komoditetet, sepse të dy jetonim dhe punonim në komoditetin ton, vendosëm të kthehemi këtu si diçka natyrale. Ta duash këtë vend është një ndjesi që të vjen në mënyrë natyrale dhe shpirtërore. Të vendosur në maj të një kodre, ajo kujton se kur vendosën të ktheheshin e të jetonin pikërisht këtu, ajo ishte pabanuar. Edhe sot, ata kanë një shtëpi modeste, pasi kursimet që kishin krijuar, investuan për të ndërtuar stallën e dhive. Gjën e parë që kemi bërë, sepse në rast se kemi menduar që të kthehemi në Shqipëri, ne duhet mendonim si të punojmë, jo se si të jetojmë, në kuptimin jo se sa komod jemi, por se si do ta bëjmë të mundur që komoditetin ta ndërtojmë ditë pas dite në Shqipëri. Të ndërtosh jetën në këtë zonë të thellë nuk ka qenë as pak e lehtë. Sot, ajo thot se nuk ndjen as pak bezdiqi, i thon Gerta e dhive. Ajo thot se ndihet Gerta e punës, e më së shumti betejen e ka me mentalitetin e zonës. Beteja e parë që më është dashur të bëjë në Shqipëri është me mentalitetin që kishim këtu. Sepse të vish me një kalë shkollë, siç ma thonë, dhe gjyshërit këtu, dhe të futesh mes dhive ishte diçka e pakonceptueshme. Të dalësh dhe të thuash Gerta e dhive, për mua nuk është as pak ofendim, për mua është privilegj, sepse Gerta është e punës, nuk është e gjërave që nuk ekzistojnë. Kur kanë kaluar më shumë se një dekadë, kur ajo la perëndimin, çifti Tushaj ndjejnë se kanë marrë vendimin e duhur. Ata mendojnë se po i rrisin dy vajzat e tyre në vendin e duhur, në atë dhe. Kjo ka qenë zgjedhja jonë e parë. Nuk ka pasur një plan B. Ky është plani A i familjes Tushaj. Të dy të rritur në qytet dhe me asnjë ditë eksperiencë me punët e fshatit, Gerta dhe Leonardi vendosën të sfidojnë çdo pengesë e të mësojnë çdo ditë nga pak. Sot fshati Rrushkull pothuajse është braktisur dhe familja e re Tushaj është ndër të paktat që kanë mbetur. Të ngecur në lakun e keqeverisjes dhe politikave të gabuara të ndërmarra 3 dekadat e demokracisë nga të gjitha qeveritë, Gerta thot se një pjesë të fajit e kanë edhe vetë shqiptarët që pranojnë të bëhen argat kudo në botë, por e shpërfillin punën në tokën e tyre. Nuk e duam punën shqiptarët, ne nuk e duam punën. Ne nuk e duam sepse ne preferojmë të shkojmë punojmë 12 orë në Greqi apo në Itali, 8 orë, 9 orë, dhe këtu nuk duam t'i bëjmë 4 orë punë, 5 orë punë. Sikur ai impenjim që zvihet në perëndim, sikur 80% ati impenjimi të vihej në vendin ku ke lindur, sot ky vend do t'ishte shumë më i mirë se sa është sot. Si shumë fshatëra të tjerë në Shqipëri, edhe fshati Rrushkull nuk ka investime. Kjo është gërmadha e shkollës së dikurshme të Rrushkullit, që tregon se dikur ky fshat ka qenë mjaft i populluar. Prej disa vitesh, ajo ka kyçur dyert dhe fëmijët e fshatit shkojnë në qytetin e Rrëshenit. Kjo është qendra shëndetësore, edhe ajo është jo funksionale. Ndërsa rrugën e fshatit e mirëmban vetë familja Tushaj së bashku me 2-3 familje të tjera të zonës. Me gjithë vendimin e marrë, Gerta pranon se jetesa në fshat është sfiduese.
Sipas saj, e kemi Shqipërinë në pëllëm të dorës, por i mungojnë arteriet e gjakut, që janë rrugët. Është shumë e vështirë t'i them dikuj hajde dhe jeto në fshat. Unë nuk të them do të sot ty hajde dhe jeto, apo komshis tim që është në Itali, hajde dhe jeto, ktheje familjen tënde dhe gruan tënde aty. Nuk i them dot. Fshati nuk ka ujë, fshati e pat shkollën, nuk ka shkollë, nuk ka qendër shëndetësore, nuk ka asgjë. Gerta dhe Leonardi sot bëjnë një jetesë modeste me vështirësitë e fshatit, por ndihen të lumtur. Çfarë ka fituar ky çift i shkolluar jashtë, që ka ardhur mes maleve të mirditës për të ndërtuar jetën në shtëpinë e të parëve? Nuk jam bërë pishman në asnjë ditë të jetës time. Lodhemi shumë të dy, por kemi një liri që shumë pak njerëz e kanë. Në vitin 2019, Instat zhvilloi për herë të parë anketën kombëtare të emigracionit në familje, duke i bërë një profil emigracionit të shqiptarëve. Si bazë u mor numri i familjeve rezidente, të regjistruara në censusin e vitit 2011. Sipas kësaj ankete, nga të gjitha familjet e identifikuara në censusin e vitit 2011, plot 77.9% ose 583.000 familje nuk kanë asnjë antar që ka emigruar gjatë periudhës 2011-2019. Anketa e emigracionit familjar bëri të mundur po ashtu identifikimin e familjeve që kanë një pjesë apo të gjithë antarët jashtë vendit. Nga gjithë familjet e personave me qëndrim në Shqipëri të identifikuar në censusin e vitit 2011, në vitin 2019, 22.1% ose 166.000 familje kishin të paktën një antar jashtë. Prej tyre, 29.8% ishin familje plotësisht emigruara. Familjet që kanë emigruar tërësisht përbëjnë 6.6% të numrit total të familjeve të regjistruara në vitin 2011. Destinacioni kryesor vazhdon të mbetet Greqia dhe Italia me 50%. Qarku më i prekur është Kuksi, të cilit i përkasin 32% e familjeve që kanë emigruar tërësisht. Ndërsa qarku më me pak shpërngulje familjare është Gjirokastra me 13.7%. A janë të kënaqur shqiptarët me jetën e ndërtuar larg vendit të tyre? Esad Balla doli në pension në Zvicër në vitin 2019. Megjithse ka më shumë se 40 vite punë, ai ka përfituar një pension minimal prej vetëm 500 euro, ndaj u zhvendos për të jetuar sërish në Itali, pasi nuk e përballonte dot jetesën. Paradoksalisht, 13 vitet e punës në Itali dhe 26 vitet në Shqipëri nuk i njihen. Sipas tij, shqiptarët kanë ende të pazgjidhur shumë gjëra. Ata nuk kanë të drejtë vote, nuk kanë të drejtë pensioni dhe shumë të drejta që emigrantët në vende të tjera të botës i kanë, por jo emigrantët shqiptar. Emigrantët kanë qenë gjithmonë të mohuar nga shteti vet, nga prindët e vet, ka qenë jetim me prind gjallë. Italia ka marrëveshje bilaterale për njojjen e pensioneve me 26 vende, përfshirë Kosovën, Maqedoninë e Veriut apo Bosnjën, por nuk ka një marrëveshje me Shqipërinë. Pikërisht për çështjen e pensioneve, shqiptarët në Itali kanë krijuar edhe shoqatën Diaspora 91-19. Një shoqatë që prej vitesh përpiqet të kontaktojë autoritetet shqiptare dhe ato italiane për të zgjidhur çështjen e pensioneve të shqiptarëve. Përpjekjet kanë nisur gjatë qeverisë Berisha, kanë vazhduar gjatë qeverisë Rama, por ende nuk ka marrë zgjidhje. 2 vite më parë, Italia vendosi më në fund të dedikojë fondet për pensionet e shqiptarëve. U krijua komisioni teknik, ka firmosur Ministria e Financave të Italisë, Ministria e Jashtme dhe Ministria e Punës së Shtetit fqinj. Por duket se gjërat janë lënë në rrugë nga pala shqiptare. Mjafton që ministri joni punës ose ministri joni jashtëm të vijë në Itali të kontaktojë ministrin e jashtëm italian, të vënë firmat dhe problemet të zgjidhur. Mungesë vullneti nga ana e palës shqiptare. Ato presin gjithmonë që Italia të vijë të thotë, ja ku keni firmën, firmosni. Kjo neglizhencë ka sjellë që mijëra emigrant të humbasin të drejtën për të gëzuar pensionin e pleqërisë, megjithse mund të kenë 50 vite punë. Pra shqiptarët kanë punuar një jetë në emigrim, por në fund nuk arrin të sigurojnë as pensionin e pleqërisë. Një person si puna ime që ka 26 vite punën në Shqipëri, 13 vjet punën në Itali dhe 11 vjet punën në Zvicër, dhe 50 vite punë, unë rezultoj sikur kam vetëm 13 vjet punën në Itali.
po si punë ime janë me mirë emigrantë që vuajnë. Skema e pensioneve të emigrantëve është me bashkëfinancim, ku secila palë paguan një kuotë për vitet e punës që kanë atë vend. Në Shqipëri, mosha minimale e kontributit është 15 vjetë, kurse kontributet minimale në Itali janë 19 vjetë. Një shqiptar që për arsye të ndryshme ka 14 punë në Shqipëri dhe 19 vjetë në Itali, do të thonë gjithsej 33 vjetë pune, nuk i njeh pensioni as në Itali, as në Shqipëri. Nëse do ishte njohur marrëveshja e pensioneve, atëherë ky shqiptar do të rezultonte me 33 vite pune. Emigrantët shqiptar nuk mundën të përfitonin as nga ligji provizor 100, që zgjati 4 vite. Ky ligj u jepte mundësim personave mbi 60 vjet dhe që kishin 40 vite punë, që duke i mbledhur së bashku bënin 100, të përfitonin pensionin. Shqiptarët u dëgjën pikërisht se nuk ekzistonte marrëveshja. Aktualisht një pjesë e madhe e brezit të parë të emigrantëve janë ndarë nga jeta pa mundur të gëzojnë asnjë ditë pension, megjithse kanë sjellë si remitanca miliona euro çdo vit. Teorikisht duhet apeli im të jetë në formë lutje, të lutem qeverisë shqiptare që të na japi drejtat tona. Po është drejt që unë t'i lutem qeveritarëve të bëjnë detyrën e tyre, prandaj i kërkoj qeverisë shqiptare të bëjnë detyrën, të bëjnë për atë të cilën janë votuar, mundësinë e pensionet ta zgjidhin sa më shpejt se nuk ka më kohë. Milika Beleraj, një avokate nga Vlora, emigroi drejt Italisë në vitin 97 dhe ka jetuar në Rimini për 14 vite. Ashtu si pothuajse çdo emigrant, edhe Milika ka punuar dhe studiuar njëkohësisht. Ajo e konsideron vetëm me fat, sepse para saj kishin emigruar motra dhe vëllezrit, duke e bërë më të lehtë të proces delikat. E vështirë është ajo përballje që ti kur ikën në një realitet tjetër, në një botë tjetër, në një mentalitet tjetër dhe shkon direkt në një botë e huaj për ty, për të gjitha anët. Me këmbguljen e familjarëve dhe shpresën se Shqipëria kishte ndryshuar, ajo vendosi të rikthehej edhe pse nuk e pati fort të lehtë. Ajo thot se nuk e gjeti Shqipërinë që priste, e sidomos, shoqëria shqiptare ishte rendur drejt interesit. Fillimin të them të drejtë nuk është se ishte fort i lehtë. Këtu ishte si zbe kjo ana e shoqërisë, ishte bërë një si rivalitet, ishte bërë një lloj interesi në thojza. Aktualisht, ka hapur një zyrë avokatie në Tiranë, ku edhe ka ndërtuar jetën e saj. Ndonë se pranon se për disa gjëra, jeta është më e lehtë në perëndim. Ajo thot se bashkëkombësit tonë ende mbajnë në kuriz peshën e diskriminimit si të huaj. Diskriminimi është një plag që i ka shoqëruar thuajse të gjithë. Që një brez i fëmijëve mund të kenë arritur dhe 30 vjeç sot në emigrim, që kanë lindur aty, dikush ka ikë që fëmijë i vogël aty dhe aty nuk mund t'i thuash më ai me gjakun është shqiptar, po me mentalitetin dhe me gjitha është i huaj në atë shtet ku jeton. Po është e vështirë që ai fëmijë dhe të jetë ekselent në këto vende që të gjej atë që meriton. Ngecur në një rreth vicioz, ku ndihet se nuk i përkasin plotësisht as vendit ku emigrojnë, por e kanë të vështirë të përshtaten edhe në vendin e tyre. Milika thot se shqiptarët ikin si pasojë e tranzicionit të zgjatur. Me shpirt nuk dua që ti kërkush në emigrim, se e kam provuar emigrimin, edhe e di që nuk është e lehtë emigrimi. Pavarësisht se sot emigrimi nuk është më si emigrimi që bëhej disa vite përpara që isha më vështirë. Iknin me gomone, iknin me shumë sakrificë, sot i jepën avionit, ikën, e ka më të lehtë. Është me vërtet një sfidë në vete. Arilda, një ere nga Lezhë, pasi përfundoi studimet për marrëdhënie ndërkombëtare në Lituani dhe masterin për filozofi politike në Austri, vendosi të rikthehet në Shqipëri. Unë nuk i kam pa shumë afër mundësitë e punësimit, sepse nuk e kam menuar asnjëherë veten jashtë vendit. Për mua dheu edhe përkatësia në një këmbë është pjesë e qëndësishme e identitetit tim, edhe në momentin që më hiqet, unë nuk jam i njëjti person. E prandaj e disha gjithmonë që do kthehesha. Në rrugëtimin për të gjetur jetën më të mirë, një shumicë gjejnë jashtë të dheut, por Arilda thotë se nuk duhen paragjykuar. Me gjithë vështirësitë që kalojnë, duket se problemet ekonomike në atë dhe prevalojnë për të marrë vendimin e jetesës në emigrim.
Shumica e njerëzve atje ndihen të paplotësuar. Njerëzit e bajnë këtë zgjedhje për shumë arsye, varet shumë se qa vlerëson një jetë, qa është më e rëndësishme për ty një jetë, po nga bisedat e mia me shumë njerëz që qëndrojnë atje, ata ndjehen që ka një pjesë të tyne që asnjëherë nuk është e plotësuar, as plotësisht e kuptuar në vendin ku jetojnë. Dhe nëse ata do gjenin mundësitë e duhura, do ktheheshin në vendin e tyne. Kthimi në Shqipëri nuk e qenë i vështirë as për Arildën. Nëse pyet të rinj për problematikat këtu, shumica vën gishtin te politikat e gabuara. Vendi jonë është shumë i jetueshëm, politika e ka sjellë në këtë pikë, mendoj unë. Unë patjetër mendoj që mund të bëhet përderisa unë vetë jam kthy, dhe mendoj që një ndër mënyrat se si çdo i ri duhet të kontribojë për vendin e tij, është duke reformuar sistemin politik në Shqipëri. Aktualisht Arilda është angazhuar në një projekt që u shpjegon të rinjve sistemin zgjedhor. Ajo e konsideron këtë sistem thembrën e akilit për situatën ku ka rrëshqitur vendi ynë. Arsye që e bëj këtë është sepse mendoj se sistemi zgjedhor në Shqipëri është një ndër arsyet sepse demokracia jon çalon. Sistemi zgjedhor në Shqipëri shpjegon mungesën e zonave kritik në parlament dhe brenda në parti, shpjegon arsyen pse nuk kemi njëri për të rritjet klasës vjetër politike, shpjegon se pse nuk ndryshojmë dot konfigurimin ton politik të këtyre dy partive të mëdha dhe një parti të mesme që ne nuk i duam, që nuk distancohen nga njëra tjetra politikisht, si oferta politike, megjithatë ne nuk i nxjerrim dot nga skena politike. Duhet ndërtojmë një sistem meritokratik në radhë parë. Kur jemi futur në dekadën e 4 të demokracisë, Shqipëria po përjeton një tjetër periudhë migrimi masiv. Këtë herë, Anglia është kthyer në tokën e premtuar të shqiptarëve. Për llogaritet që nga viti 2019 e deri më tani, rreth 40.000 shqiptar emigruan drejt tishullit britanik për të ndërtuar jetën. Anglia u kthye në një jorshje të madhe, edhe për emigrantët shqiptar të Greqisë, të cilët vetëm përgjatë vitit 2022 shënuan një rënje drastike me 170.000 persona. Një pjesë e madhe atyre që morën në shtetësinë greke, kryesisht të brezit të dytë, të kualifikuar, duke shfrytzuar rrjetet migratore të mëparshme, kryesisht në Londër, por dhe te komuniteti grek i Britanisë Madhe, arriti kulmin në janar të 2021, disa ditë para Brexit. Nuk është vetëm Anglia ajo që po thith shqiptarët. Gjermania dhe Franca janë po ashtu dy destinacione të reja emigrimi. Sipas ekspertëve, për momentin, vendi ynë po përjeton aktualisht një kulmim të ri të atyre që kanë valixhet gati e duan të lënë vendin. Unë e shoh në një moment kritik. Kemi një kulmim. Nga viti 2013 deri vitin 2018, Shqipëria ka një rritje eksponenciale me 130% të rinjve që largohen për studime. Vazhdojmë të kemi një temë tjetër shumë, do thoja, nxehtë, që është emigracioni pa rregullt. Është rasti i Britanisë Madhe. Pra, kemi një rikthim në aktualitet të fenomenit të viteve 90. Avni Ysa ka lindur dhe është rritur në fshatin Guribardh në rrethin e Matit. Pasi mbaroi shkollën e mesme Ari Fulc në vitin 98, emigroi me maune drejt Anglisë, si shumica e djemve të këtij fshati. Ka qenë një sfidë që tani të gjithë shqiptarët besoj edhe duhet ta harrojnë, nga Vlora me skapër në Itali, nga Italia ishte çik më ndryshe, më me fat se e bënim rrugën me tren deri në Belgjik, pastaj ishin maunët dhe mjetet e tjera transportit për në Angli. Punët e para kanë qenë nga më të ndryshmet, por përgjatë 17 viteve në Angli, Avni u zgjodhi të ecë përpara e të shfrytëzoi çdo mundësi. Vazhdova në kuzhinë që në 98. Kam punuar gati 12 vjet në kuzhinë, duke nisur që nga starti duke lar pjata, pastaj duke drejtuar edhe një restorant shumë të njohur në Londër, si shef i parë. Pas punës në kuzhinë, kam vazhduar universitetin, bëra dy vite kurse të ndryshme, NVQ quhen ato level për informatik. Gjatë kësaj kohe kam punuar edhe si bodyguard. Në 2015 u kthye përfundimisht në Shqipëri dhe vendosi të ndërtojë jetën në fshatin e të parëve të tij, Guribardh, ku ka ngritur një bujtinë. Fillimisht kërkova që të restauroj dhe të kthej në bujtinë shtëpinë time të vjetër.
por duke parë që infrastruktura ishte pa mundur, nuk kisha se si dërgoshin materialet, vendosa që ta ribëj, të ndërtoj një ndërtesë të re. Jetesa e re është sfiduese për të dhe familjen e tij. Mungesa e infrastrukturës rrugore e bën të vështirë rrugtimin e biznesit të tij në këtë fshat të thyer. Të gjitha kursimet që unë kisha kursyer në emigracion, i hëngri dhe do akoma. Infrastruktura, si që shikoni, lë për dëshiruar, që është gjëja që unë e kam personalisht të pamundur që ta bëj rrugën. I përfshirë nga emigracioni masiv drejt Anglisë që në vitet 90, fshati Guribardh ka ngelur me një grësht familjesh. Pa rrugë, pa qendër shëndetësore, pa shkollë. Çelja e kësaj bujtine është frytzuar nga banorët e pakët të mbetur aty, të cilët shesin direkt produktet e tyre. Të gjitha produktet, përveç se këtyre që ne konsumojmë në bujtinë, edhe klientët që vijnë këtu, të gjithë janë të interesuar për të gjithë produktet e fshatit. Aktualisht Avniu është edhe pedagog i jashtëm në Universitetin e Durrësit, veç angazhimit me bujtinën. Pas peripecive në emigrim, ai ka ndërtuar nga e para jetën atje, me mësimdhënie në universitet dhe çeljen e një biznesi. Shumë njerëz mund të thonë, jenë ndër të paktët pse u ktheve nga atje këtu, duke ditur çfarë le atje, çfarë do presësh këtu, ndoshta ka dhe të drejtë, por edhe këtu jetohet. Vuajtjet mbi kuriz nga emigrantët shqiptar, kryesisht ato të Greqisë, i vërteton edhe ky raport i Komitetit Shqiptar të Helsinkit. Raporti është realizuar vite më parë, kur plagët ishin të freskëta dhe të ashtu quajturat operacionet fshes të ndërmarra nga policia greke, lidhen me dëbimet masive të emigrantëve shqiptar nga territori grek. Shqiptarëve u janë mohuar të drejtat, edhe në proceset gjyqësore. Një ndër rastet më flagrante është ai viti 2007, kur një shtetas shqiptar u kap duke kaluar kufirin në mënyrë ilegale me 16 kg shash. Pala greke e dënoi me burg për jetë, duke argumentuar se ai ishte përsëritës dhe kishte vuajtur edhe më parë në këtë shtet një dënim me burg prej 6 vitesh. Pra një dënim që nuk justifikonte veprën e kryer. Shtetasi shqiptar në momentin që doli përpara gjyqtarëve të shtetit fqin, në fakt argumentoi, duke shfaq pendesën e tij, argumentoi se nuk kishte dieni se çfarë ndodhej në çantën që ai po transportonte, ndërkohë që për këtë realizimin e këtij transporti ishte paguar në një vlerë rreth 350 euro. E gjithë kjo marrje përsipër prej tij vinte për shkaqe të mirëfillta ekonomike, pasi bashkëshortja e tij gjendej së rënd, ishte gjykata e faktit në fakt në Greqi, e cila vendosi dënimin me burgim të përjetshëm të këtij shtetasi. Që prej vitit 2007, ky i dënuar ka bërë disa herë kërkesa për apelim dhe rishikim të vendimit, por çështja e tij asnjëherë nuk është rijetuar. Në fakt ishte veç shtetasi i dënuar, i cili solli një rast homolog të një tjetër shtetasi shqiptar me një rrezikshmëri më të theksuar shoqërore, i cili më herët ishte dënuar për transportimin e një sasie më të madhe lëndë narkotike dhe një lloj tjetër lëndë narkotike, rreth 40 kg heroin, por në ato raste gjykatat e shtetit fqin ishin treguar më fleksibël dhe më humane në trajtimin edhe në caktimin e masës së dënimit ndaj këtij shtetasi. Sipas Komitetit Shqiptar të Helsinkit, rastet e humbjes së jetës ose dëmtimit në kontekstin shëndetësor nga dhuna e ushtruar në burgje dhe komisariate janë identifikuar si raste shqetësuese për fatin e shqiptarëve. Një ndër to është edhe rasti Gjikondi dhe të tjerë kundër Shqipërisë, kur për herë të parë në vitin 2017 gjykata e Strasburgut doli në një vendimarrje të rëndësishme kundër shtetit grek. Ajo që tërheq vëmendje në këtë vendimarrje të Strasburgut është argumenti që hetimet nuk ishin shtrirë nëse pashumbjes së kësaj jete kishte një kontekst racist. Gjykata e Strasburgut që foli edhe në argumentin e vendimarrjes së saj e citoi faktin që kishte argument të munguar dhe hetim të munguar nëse shkaku ishte motiv racist apo diskriminues. Prandaj mendojmë në të gjitha rastet do të jetë vetë autoriteti gjyqësor që do të hetojë mbi çështjen. Fatkeqësisht, nuk bëhet fjalë për histori të viteve 90, por edhe të dekadës së fundit. Madje shqiptarët në kufi u diskriminuan edhe gjatë pandemisë së Covid-19. Ishte një situatë në fakt ku shtetasit shqiptar, të cilët për shkak të migrimit për punë sezonale në shtetin fqin, ju duhej të riktheheshin në vendin e origjinës, ndërkohë që mbeten të bllokuar në një zonë neutrale në kufirin mes Shqipërisë dhe mes Greqisë.
Komiteti Shqiptar i Helsinkit thotë se edhe autoritetet shqiptare duhet jenë më aktive në garantimin e të drejtave të shtetasve shqiptar. Është e domosdoshme që të njihen dhe të garantohen të drejtat e shtetasve shqiptar me banim të përkohshëm apo të përhershëm jashtë vendit, një dispozit tashmë edhe një garanci e njohur edhe nga kushtetuta në vendin tonë, dhe ne kemi evidentuar në mënyrë të vazhdueshme që hetimet e realizuara nga ana autoriteteve proceduese hetimore dhe gjyqësore janë të vakta dhe kanë mangësi procedurale. Eda Gemi, një ndër studiueset më të njohura të emigracionit, ka edhe vetë një histori emigrimi. Ajo emigroi për studime, por ka mundur të triumfoj mbi barrierat e të ndërtoj një karrierë profesionale. Aktualisht, ajo jeton mes Athinës, ku ka krijuar familjen dhe Tiranës, por nuk ka hequr dorë nga ndjekja e fatit e emigrantëve shqiptar. Shqiptarët janë shumë të integruar në nivel të ullët social, pra gjejnë shumë kollaj vende pune, kanë marrëdhënie shumë interaktive me vetë shoqërinë lokale, pra komunitetin lokal, por nga pikpamja institucionale, flasim për dekadën e 4, në Greqi akoma ka probleme serioze themelore. Ndërsa politikat duhet të shkojnë drejt pranimit, Greqia ka bërë një hap prapa asaj përket emigrantëve. Në vitin 2019, procedurat për lejet e qëndrimit u rishikuan. Kjo bëri që shqiptarët të humbasin të gjitha lejet e qëndrimit 10 vjeçare, duke i zëvendësuar ato me 3 vjeçare. Pra kjo është njësoj, sikur të kthehemi në vitin 90, edhe pse shqiptarët kanë hyrë në dekadën e 4, që punojnë dhe kontribojnë në shoqërinë greke. Imagjinoni kryesisht për brezin e parë të kesh 30 e sa vjet në Greqi dhe të flasim për leje qëndrimi 3 vjeçare. Deri në vitin 2018 mendohet që rreth 80% e të rinjve të brezit të dytë kanë marrë në shtetësinë greke. Problemi akoma qëndron te brezi i parë. Numri i shqiptarëve që penalizohet është jashtëzakonisht i madh. Referuar të dhënave zyrtare deri në tetor të vitit 2022, në Greqi ishin rreth 300.000 shqiptarë në listën e emigrantëve me leje qëndrimi. Shifra më e madhe e shqiptarëve me leje qëndrimi ka qenë rreth vitit 2012-2013, ku figuronin 600.000 persona. Problematikat e shqiptarëve atje duket se kanë si shkak edhe mungesën e vëmendjes së mjaftueshme nga Tirana zyrtare. Zbrazja e fshatrave dhe qyteteve nga emigracioni në një masë të rëndësishme është rezultati politikave të gabuara të investimeve. Shpesh, shihet se vetë programet artuara nga qeveria nuk respektohen. Eksperimenti që u bë me Ministrinë e Diasporës, me programin Brain Gain, ishin momentale, ishin të përkohshme, nuk pati një vlerë të shtuar, flas në nivel qoftë meso, s'po flas për makro. Fshati Guri Bardh është i përfshirë në 100 fshatrat, por asnjë investim nuk ka mbërritur në këtë zonë. Ne jemi të përfshirë në 100 fshatra turistik nga qeveria në projektin e 100 fshatrave, por fatkeqësisht kemi një ditë 99 në momentin që është infrastruktura, besoj që jo vetëm unë, por shumë të tjerë do kthehen nga Anglia, nga Italia, nga Greqia ku banojnë, të investojnë dhe pse jo, ato djersën e vet ta shfrytëzojnë, ta përfitojnë këtu në vendin e vet. Me anë të këtij dokumentari, Inside Story u përpoq të sjellë kalvarin e vuajtjeve të shqiptarëve si emigrant kudo në përbot. Në këtë studi braktisje, qindra të tjerë kanë zgjedhur të rikthehen në tokën e të parëve, si një dëshmi e qartë se je plotësisht i lumtur vetëm në tokën tënde.